Eu quero que minha mensagem para o sol também aqui embaixo. E dizem-me, habitas që po më shihni në këtë video mesazh, sepse unë asnjëherë nuk të mbaj gjëra të fshehura, por kësaj rrallë zgjolla të të falenderoj publikisht për gjithçka që bën ti për ne. Ti je një baba shembullor, je një bashkëshort i përkushtuar dhe unë për këtë të jam shumë falenderuese. Gjen gjithmonë kohën për dëshirat tona, për realizimin e ambicieve tona dhe kjo tregon forcën tënde jo vetëm në shtang, por edhe në jetën njerëzore. Uroj shumë të të shoh gjithmonë pjedestalin e sukseseve. Të dua shumë dhe gjithmonë do jem në krahun tënd. Të dua shumë dhe të kam zemër. Ishte një surprizë shumë e bukur nga ana juaj. Ju falenderoj për surprizën, ishte emocionuese.